Tursi është trënditur sërish nga një shpërthim. Një shpërthim e tritol ndodhi në orët e para të mëngjesit të së mërkurës në një mobileri që ndodhej në kodur Rashbull të Durrësit. Për fat mirë nga shpërthimi, nuk ka pasur të lënduar, por vetëm dëme të mëdha materiale. Shpërthimi alarmoi fillimisht banorët e zonës, ndërsa pronari kërkoi menjëherë ndihmën e policisë. Në vendin e ngjarjes mbritën forcat e policisë, shoqëruar me ato të Xhenjos, dhe nisën nga puna për zbardhjen e ngjarjes, identifikimin e autorëve dhe zbulimin e rrethanave të shpërthimit. Mobileria mësohet se i përket shtetasit Artan Alla. Ky fundit është shprehur për mediat se tre herë brenda pakohësh i është vendosur tritol në biznes. Ai pohoi se nuk ka pasur konflikt me askënd. Unë kam të dyqanin këtu. Nuk kam konflikt me asnjëri në botë, rri ditë natë para drejt dyqanit këtu. S'kam konflikt me asnjëri. As prona s'kam konflikt, as borxhi kam ku i gjë. E kam me lendërtimi, me lishencë, çdo gjë. Rrik duke drejt dyqanit Serbez. Nuk kam konflikt me asnjëri. Kamerat e kanë kap. Personat e seriozë kanë kapi person këtu, tu kalu këtu me tu e hedhë tu tu ik këtë. Me kapuç, me mask. Kjo është e treta herë që ma hedhin mua. E kam hedhë një herë në dorë, një herë para 3-4 javësh dhe sot prapë. Punëtorët i kam flori, as kanë asnjë lloj problemi, i maj edhe drekën ju asnjëllun ke punat.